Jon ta ku je? Alo Alban. Bliva dhe Sabana për nërën tani jam nisu për në spital. Çka ka të rritë? Në ka një lejmë të mirë murëtër. Por vla? Në të rëzës apo të qova se një organizat në dërkoptore kishte kryer 13 persona të cilët të ishin të zhdukur. Po? Kur është? Sot murëtër. A do të shkësh ti në kryesht të kuq, apo të shkëm të pës? Po shkëm në kryesht të kuq, nërsa ti shkëm e njerë të nëna në spital. Ok, tungë. Tungë, Alban. Instituti i Parapsikologjisë dhe Hipnozës, Kosova, Prishtinë. Njëkojmë dhe shurojmë së mundjet psikike dhe post-traumatike, neurozat, pagjumësit, alergjit, halucinacionet, friksimet e ndryshme, urinimin në shtrat, belbzimet, sterilitetin tek femrat dhe së mundjet e boshtit kurrizor. Mbajmë kurse teorike dhe praktike në lëmin e hipnozës, bioenergjisë, telepatisë, radiestezisë dhe zhvillimin spiritual. Organizojmë seminare të këtyre lëmive, teknika të frymarrjes dhe të meditimit. Gjitha këto i bëjmë në kujdesin e parapsikologut Hidajet Bytyçi. Instituti i Parapsikologjisë dhe Hipnozës, Kosova, Prishtinë.